Rikthehemi së bashku si çdo ditë në hapësirën e të ftuarit të ditës, do të flasim për situatën e koronavirusit. Ka disa masa të tjera të ndërmarra përgjatë ditës së sotme, ndërkohë ka dhe një rritje të numrit të konfirmuar të prekurve, ka shkuar në 12, po sot fatkeqësisht kemi edhe viktimën e parë nga koronavirusi në vendin tonë, bëhet fjalë për 73 vjeçaren nga Durrësi. Për këto dhe të tjera problematika do diskutojmë tani me zotin Bars Spahia, ish zëvendës ministër shëndetësie, ish deputet, mjek. Përshëndetje, mirë se vini zoti Spahia. Përshëndetje, mirë se vjeta. Ndodhi pra ajo që pritej, sigurisht që ndodhi, kemi viktimën e parë, kemi një rritje të bilancit të prekurve deri në këto momente, po si kundër e thash, për të mos rënë përsëritje, ka dhe një sër masash të ndërmarra ose vendime që vinë ditën e sotme. A është vonë për këto vendime? Në fakt, ndodhi ajo që për fat të keq pritej, ishte në një farë mënyrë epilogu i një dështimi të paralajmëruar në aspektin e përballjes së Shqipërisë dhe strukturave tona shëndetësore me një emergjencë jo vetëm kombëtare, por tashmë mbar kombëtare globale. Për fat të keq, sigurisht që mënyra përqasjes ndaj kësaj problematike dhe ndaj kësaj emergjence duhet të ishte komplet tjetër. Unë them tani ku ka dështuar sipas jush, sepse duke pasur parasysh faktin që koronavirusi nuk mund të shmanget në asnjë shtet, po nisem nga ky argument. Atëherë, le të mos themi, mos të përkufizojmë faktin se nuk mund të shmanget, pasi mund edhe të shmanget. Paktën probabilisht mund edhe të shmangej. Por sigurisht ky aspekt nuk pengon, nuk duhet na pengonte apo të na frenonte ne për të marrë të gjitha masat të parandaluese në mënyrë adekuate me problematikën dhe me fazat e kësaj emergjence. Për fat të mirë ndërthojza, ne na u la shumë kohë masë e mjaftueshme për të reaguar dhe për të përgatitur në përballjen me këtë emergjencë. E kam fjalën për faktin se tani kishim më shumë se 2 muaj, gati 3 muaj kohë që në shfaqjen e parë të kësaj emergjence të këtij virusit, të këtij koronavirusit të ri në Kinë, në ditët e para të dhjetorit të 2019-s, vitit kaluar, dhe u pa me njëherë që agresiviteti dhe shpejtësia e përhapjes duhet të ishte në nivelet më të larta, u pa mbritja e këtij virusi në vendet e zhvilluara europiane, në Angli, në Francë, në Gjermani dhe më në fund edhe në Itali. Ardhja dhe mbritja e këtij virusi në Itali, në veriun e Italisë, duhet ishte një moment deciziv, një alarm i fuqishëm për autoritetet shëndetësore shqiptare dhe jo vetëm për qeverinë e Shqipërisë, për të ndërmarrë hapa gati ekstrem në mënyrën për të mbrojtur nga ky virus, nga kërcënimi i këtij virusi. Çfarë do të kishte ndodhur sipas jush? Ne kemi bë publike sugjerimet tona, ne vazhdimisht kemi denoncu mungesën e hapave, ndërmarrjes hapave dur për të mbrojtur nga kjo emergjencë. Duhet të startohej me një kontroll rigoroz, shtim të aseteve, të kontrolleve, të personelit, të pajisjeve në pikat hyrëse e dalëse të Shqipërisë, dhe në momentin krucial kur u vendos izolimi i një zone të caktuar në Lombardi, dhe kam fjalën për 11 komunat e para në Lodigiano, me njëherë, duke pas parasysh edhe shkëmbimet jashtëzakonshme shumë frekuente që kemi me Italinë në përgjithësi, por veçanërisht me atë zonë të Italisë që është Lombardia, ku ka një numër jashtëzakonisht të madh bashkëdhetarësh tanë, të cilët lëvizin me mira në çdo ditë të javës, të muajit, të vitit, do duhej me njëherë të mendohej seriozisht në mos karantinimi i detyrueshëm, të paktën udhëzimi për vetë karantinim të gjithë personave që vinin nga zona po e quaj e cila u konsiderua zona kuqe, zona riskut të lartë, dhe që u izolu në momentin e parë nga autoritetet italiane. Dhe kam fjalën për 11 komunat e Lodigianos, komunën Vo, pastaj e disa komuna në Verona, afër Veronës, Friuli Venezia Giulia e tjerë.
Pra, ishin momente kyçe dhe alarme shumë të forta për Shqipërinë, e cila në një farë mënyrë konsiderohet një rajon i Italisë, për vetë afërsinë gjeografike, por edhe siç e thash përpara për shkëmbimet e jashtëzakonshme për sa i përket personave. Dhe për fat të keq, siç e konstatuam, siç e kemi denoncuar vazhdimisht, nuk pati asnjë hap konkret në këtë drejtim, pati një neglizhencë totale të marrjes së masave në pikat hyrëse dalëse të Shqipërisë. Justifikohen tani më mbas ndodhisë, justifikohen me faktin që mund mos ishte eficiente mjaftueshëm ajo masë, për shkak të dy javësh. Por nuk ka justifikim. Ne duhet të marrim masat maksimalisht, të rrisim performancën e sistemit mbrojtës, sistemit shëndetësor maksimalisht. Të tjerat pastaj janë për të diskutuar dhe për të analizuar në momentin kur të ketë kalu emergjenca. A kemi të qartë në situatën sot, tashmë kemi 12 raste të konfirmuara. A kemi të qartë për hapjen deri në këto momente të këtij virusi në vendin tonë? Ne nuk e kemi as pak të qartë për hapjen e këtij virusi. Duke u ndalur tek faza e gjurmimit. Pikërisht sepse kemi dështime të paralajmëruara, siç e thash edhe më përpara. Dështime në dy aspekte thelbësore, në aspektin e parandalimit, mbrojtjes pra, dhe në, siç po shikohet këto ditë, dështimi plot edhe në aspektin e gjurmimit, të cilat sigurisht janë të lidhura me njëra tjetrën. Dështimi në të parën automatikisht do të çonte në vështirësi, në rritjen e vështirësisë për t'i gjurmuar pastaj personat jo vetëm të prekur, por edhe personat të cilët do të kishin kontakt me personat e prekur, të cilët rriten në mënyrë eksponenciale, rriten në mënyrë progresive dhe bëhet një punë e jashtëzakonshme, pothuaj e pamundur për t'i identifikuar dhe për të arrit për t'i izoluar. Prandaj, siç e thash në fillim, kishte shumë rëndësi ndërmarrja atyre hapave që në fillim, në aspektin e parandalimit, bëhet tani e pamundur dhe siç po shikohet, po dështon faza e dytë e izolimit, arritjes së identifikimit dhe izolimit të këtyre personave, dhe automatikisht këto dy dështime të para në të dy fazat të para do të çojnë në shtimin e fluksit të personave të prekur, të cilët do të shfaqin komplikacione dhe do të kthehet në problem. Pastaj tani jemi në fazën në të cilën duhet diskutojmë kapacitetet tona për të trajtuar personat të prekur dhe të cilët do shfaqin komplikacione në një fazë tjetër, të ndryshme, veçanërisht ato që kanë dhe do të sëmundje kërkojnë tjera. asistencë tepër të specializuar mjekësore, dhe këtu e kam fjalën për terapinë intensive dhe reanimacionin. Si është kjo situatë? Ju keni qenë vazhdimisht, ju dhe të tjerë përfaqësues të Partisë Demokratike, në qendra të ndryshme shëndetësore, po i lëmë një qendrat shëndetësore, nuk do të trajtohen aty rastet. Flasim për repartet e infektivit në spitalet tona. Deri tani dim vetëm një pjesë të informacionit për sa i përket infektivit të QSUT-s, po edhe aty ka qenë i vakët informacioni. Si është në fakt? Çfarë thon blutat e bardha vet? Ju, siç e keni konstatuar me shumë të drejtë, e thatë shumë mirë, ka qenë i vakët informacioni. Ashtu siç ka qenë i vakët informacioni për sa i përket masave të ndërmarra në pikat kufitare, ashtu siç ka qenë i vakët informacioni për masat e marra në shërbimin parsor, i cili duhet ta kuptojmë që është shërbimi i cili do të ishte në kontakt të parë me këto persona dhe nga suksesi apo dështimi i cili do mbarej pastaj edhe suksesi apo dështimi i pjesës tjetër, i fazës tjetër në përballjen me këtë problematikë. E them këtë pikërisht sepse kemi pa se si personeli mjekësor, infermieristik apo sanitar në përgjithësi ishte totalisht i papërgatitur, totalisht i pambrojtur në përballjen me këtë emergjencë, me mungesa të theksuara në trajnime, me mungesa të theksuara në informacion, me mungesa të theksuara në logjistikë, e cila ishte domosdoshme për t'i garantuar atyre pikë parit mos prekjen nga virusi dhe për të frenuar transmetimin e virusit nga pacienti i prekur tek mjeku
apo tek personeli sanitar dhe nga ato pastaj tek qytetarët e Në tjerë. dinin tuaj, ka mjek të vetë karantinuar në të momente që flasin dhe që kanë pasur lidhje me personat e konfirmuar? Po u pranua edhe nga zëvendës ministrja që kishte disa mjek të vetë karantinuar, edhe pse informacionet janë shumë pakta dhe duhet ta theksoj këtu faktin. Ju me drejtë keni konstatuar mungesën e informacionit, mungesën e theksuar të informacionit dhe duhet ta them se transparenca në gjithë këtë proces është jetike. Dhe shmang panikun. Shmang panikun patjetër pasi njerëzit kanë nevojë të kuptojnë çfarë po ndodh, me çfarë përballen dhe cilat janë kushtet dhe sidomos cilat janë mënyrat për të parandaluar prekjen nga ky koronavirus dhe pastaj në rast prekjet se cilat janë mënyrat për të përballë me këtë virus dhe kur është momenti që nevojitet pastaj ndërhyrja për trajtim e mjekëve dhe specialistëve tanë. Pra, do të ndihmonte në një farë mënyrë, në vend që njerëzit të liheshin në errësirë të plot informative dhe në mungesë informacionit, do duhet që të ishim transparent me to dhe në një farë mënyrë të bënim pjesë dhe të na ndihmonin në këtë përballje. Pasi informacioni i saktë që do t'u jepej qytetarëve do të ndihmonte në frenimin e përhapjes së këtij virusi. Dhe këto kam fjalën për disa informacione bazë, të cilët vetëm ditët e fundit po qarkullojnë dhe prapë për mendimin tim po qarkullojnë shumë në mënyrë shumë me një ritëm ose fluks shumë të ulët. Do të duhet në një farë mënyrë një bombardim me informacion i qytetarëve, do duhet të ngulitej mirë në mendje mënyrat e thjeshta, por shumë efikase në përballjen dhe detyrimet që kanë qytetarët për të përballur me një situatë të tillë, sepse nuk është më çështje individuale, është çështje e shoqërisë tonë dhe duhet me patjetër të përshtatemi disa mënyrave të reja përqasjet apo sjelljet në komunitet. Dhe kam fjalën këtu për evitimin e grumbullimeve të mëdha, evitimin e ambienteve të mbyllura me njerëz të tjerë, mbajtjen e distancave të duhur, rritjen, shtimin e jashtëzakonshëm të higjienës vetjake, mbajtjen në raste të veçanta edhe të maskave e tjerë. Dhe do duhet të jepte informacion edhe për mënyrat që do mënyrat edhe në ushqim apo në sjelljen e njerëzve të cilat do të rrisnin probabilitetin për të përballur në mënyrë më adekuate me këtë problematikë. Në fakt, siç e keni konstatuar dhe ju, besoj informacioni ka qenë absolutisht tepër i mangët, pothuaj inekzistent deri para pak ditëve. Ankesat i kemi pas të jashtëzakonshme dhe gjatë kontakteve me personelin mjekësor për mungesë informacionit, mungesë trajnimit dhe sqarimesh. Imagjino pastaj kur flasim për qytetarët e thjeshtë dhe sigurisht që kjo situatë ka ndihmuar në përhapjen me siguri të këtij virusi në mënyrë të heshtur gjatë gjithë kësaj periudhe. Ka të dhëna që ka qenë prezent në Shqipëri përpara datës 8 mars, kur shënohet edhe rasti i parë, le të themi? Ka pas një sinjalizim ditën e djeshme dhe nga Turqia në këtë rast. Ka pas shumë denoncime edhe nga personeli mjekësor për dyshime të forta për pacient të prekur nga koronavirusi i ri. Sigurisht çfarë i pengon të strukturat tona që t'i konfirmonin, sepse në djenin time duhet pak orë në zbardhjen e një analize. E para nëse kujtoni ditët e para ka pas bile javët e para dhe muajt, ndoshta edhe 2 muajt e parë ka pas mungesë mundësish për ta identifikuar këtë virus në Shqipëri. Ishte pikërisht mbas denoncimeve të Partisë Demokratike, denoncimeve tona, mia personalisht për mungesën e mundësisë për të identifikuar ky virus në laboratoret shqiptar. Pak ditë mrapa, Ministria e Shëndetësisë doli me një deklaratë në cilën lajmëronte se për pak ditë do të sillej një aparaturë e cila do të bënte të mundur. Deri në atë kohë, shtamet detyrohej të niseshin në Berlin
të pritej derisa të konfirmohej atje, të sillej, shkaktonte jo vetëm vonesë, por edhe humbiste pastaj filli lidhës apo mundësia për të ndjekur, gjurmuar pacientin e prekur dhe kontaktet e tij që sigurisht me rritjen e kohës marrjes përgjigjes rritej edhe mundësia për të shtuar kontaktet me personat e tjerë dhe rritej edhe mundësia për të dështuar në kapjen dhe izolimin e këtyre personave. 3 katet e vënë në dispozicion, duke kaluar tek faza tjetër që ka të bëjë me atë të terapisë intensive, 3 katet e vënë në dispozicion tek infektivi e IQSUT-s. A janë të mjaftueshme për përballlimin e një situate më të madhe se ka ishte një epidemie në djenin tuaj dhe në informacionin tuaj si ekspert i fushës, si mjek? Atëherë, unë e thash edhe më përpara, praktikisht në 2 fazat e para kemi dështu në trajtimin në mënyrë adekuate të 2 fazave të para. Sot gjendemi duke ndjek, duke gjërmu pacient të cilët paraqiten në strukturat spitalore, në qendrat e specializuara, apo që paraqesin komplikacione dhe detyrimisht kërkojnë pastaj shtrim në këto struktura. Për mendimin tim, problem madhor ka për të qenë mungesa e krevateve dhe kryesisht e respiratorëve mekanik të drejtuar, të cilët me shumë gjasa në qoftë se do të gjendemi para një fluksi të madh pacientësh me komplikacione të ndryshme dhe me nevojën për të vënë në një respirator të asistuar, të drejtuar, do të gjendemi në vështirësi për sa i përket numrave që kemi në dispozicion të këtyre krevateve dhe këtyre respiratorëve. Një tjetër aspekt shumë i rëndë të cilin e kam konstatuar që në fillim, kanë qenë deklaratat tona për numrin e përgjithshëm të pikërisht të këtyre krevateve dhe këtyre respiratorëve, pra të krevateve të cilat plotësojnë kushtet e një terapie intensive apo të reanimacionit, siç e kemi thënë janë rreth 130-140 në total në gjithë Shqipërinë. Ministria e Shëndetësisë nuk e kishte këtë informacion, ishte komplet në errësirë. U deshtë deklaratat tona, u deshtë që ato të thirrnin me urgjencë specialistët e pajisjeve mjekësore për të bërë një inventar të cilin do duhej ta kishin aty. Dhe për të konstatuar pastaj për të marrë edhe masat dhe gjetjen apo majtjen në gatishmëri të numrit të nevojshëm të këtyre aparaturave, respiratorëve dhe krevateve të terapisë intensive. Nuk besoj se janë mjaftueshëm ato 4 krevate me respirator në spitalin infektiv. A është vonë për të përmirësuar kjo gjendje, sipas jush? Është shumë vonë, por njëkohësisht duhet vepru me urgjencën më të madhe. Italia, e cila në vetveten në kushte normale kishte 5300 krevate të terapisë intensive dhe reanimacionit, u gjend menjëherë në vështirësi të jashtëzakonshme. Kanë ngritur edhe çadra madje në Eksakt, u gjend në vështirësi, nuk përballonin dot numrin dhe flasim për Italinë me një sistem të avancuar shumë. U gjend në vështirësi dhe u detyrua ta 2 fishonte dhe po mendojmë për 3 fishimte pikërisht këtyre krevateve dhe pajisjeve për respiratorët e asistuar. Imagjinoni pak për një vend si Imagjinon në qoftë se do të gjendej Shqipëria në kushte të tilla. Pra, unë e them gjithmonë jemi shumë vonë, por njëkohësisht e them edhe në formë shtytje për struktura shtetërore. Shërben gjithë kjo. Eksakt, nuk është për të përhap panik, por në kushtet kur shohim një mungesë reflektimit absolut nga ana e strukturave të ngarkuara apo të cilat e kanë për detyrë të mendojnë dhe t'i paraprind skenareve të tilla, sigurisht që detyrohemi ne pastaj të ngrejmë zërin dhe të kërkojmë të stimulojmë reagimin e tyre. Edhe pse shumë vonë, por njëkohësisht nuk duhet lënë absolutisht mazore. Dilemat janë shumë të mëdha, zoti Spahia. Dua edhe ta theksoj faktin e domosdoshmërisë të involvimit të strukturave të OBSH-s, pikërisht për faktin se jemi shumë vonë, i duhet kërku me një sistem asistenca e tyre, ndihma e tyre, qoftë edhe për të siguru apo për të majtë në stand-by mundësinë e pajisjes me këto aparatura, me këto Se tek e fundit sigurojnë mbajtjen e nivelit të ulët paktën të rasteve mortaliteteve. Sigurisht, pasi ka një shtim
një fluks e jashtëzakonshëm kërkesash nga gjitha vendet tashmë. Dhe ne pikërisht për këtë e them, nuk duhet ta lënim të shkonte deri këtu për momentin e fundit. Reagimi dhe marrja e masave duhet kishte parapri shumë zhvillimet mbas prezantimit të koronavirusit në Shqipëri. Dilemat janë të shumta në një situatë të tillë, një situatë të panjohur jo thjesht për ne në fakt, por për gjithë botën teksa lidhet me koronavirusin. Një nga dilemat që unë personalisht kam, por jam e bindur se gjithë ata që na ndjekin, është sa mund t'i besohet vetë karantinimit, urdhrit të vetë karantinimit. Kemi disa raste tashmë të konfirmuara, kemi shumë të tjera që nuk e dim, po që vinë nga jashtë. Këtu duhet ndalim edhe pak të situata që ju vetë e denonconi përmes videos së sjell në syri televizion dhe që lidhet me dy autobusat të cilët kanë mbërritur nga Italia në përmes pikave në veri të vendit, Moriçanit. Konkretisht ja, po shohim pikërisht këtë foto dhe është edhe një tjetër video që mendimin e regjisë do ta ndjekim tani në këto momente dhe që e sqarojmë pak këtë situatë. Po, sot po shikoja në lajme mbërritjen e këtyre dy autobusëve pikërisht nga Milano, pra në mes të epiqendrës, le të themi, syri i ciklonit në këtë rast. Eksakt, në mes të Lombardisë, zona më e prekur e Italisë, shqiptarë të cilët vinë nga pikërisht nga ajo zonë, u trumbetua me forcë pritja e këtyre dy autobusëve nga drejtori i policisë së Shkodrës dhe nga drejtori i policisë së Kufierit të Shkodrës, u tha që do të mbaheshin në mbikëqyrje, do të shoqëroheshin me polici deri në shtëpitë e tyre këto qytetarë dhe do të siguroheshin që asnjë nga këto qytetarë mos lëvizte nga shtëpitë e tyre. Në fakt çfarë do? Në fakt shohim këtu që këto dy autobus ashtu sipas planit normal janë në hyrje të Shkodrës, aty ku quhet Bigjisteni, ku kanë stacionin normal, ku zakonisht ndalojnë autobusat që vinë nga ajo linjë. Dhe shikojmë tek zbresin normalisht qytetarët në këmbë dhe shpërndahen në këmbë. Dhe një vajzë e cila largohet vetë e pashoqëruar. Eksakt, siç gjithë qytetarët e tjerë të pashoqëruar shkojnë, ju drejtohen banesave të tyre. Çfarë sjell kjo? Kjo situatë është lënë komplet në dorën dhe në ndërgjegjen e këtyre qytetarëve, të cilët shpresoj shumë që të tregohen të përgjegjshëm dhe të zbatojnë me rigorozitet udhëzimet dhe sugjerimet e specialistëve për të vetë karantinu, për të qëndruar në shtëpi në izolim të paktën për 14 ditë, por nga ana tjetër tregon një mungesë seriozitetit absolute të strukturave të shtetit, të cilat e kanë për detyrë të sigurohen që këto qytetarë mos të kthehen në problem, jo vetëm për veten, por edhe për familjarët e tyre, për njerëzit e afërt tyre dhe për çdo qytetar të cilët mund të bien në kontakt për arsye të ndryshme me këto qytetarë. Gjem rastin pra që t'i bëjmë thirrjen që të qëndrojnë për 14 ditë në vetë karantinim, të paktën deri në zbulimin e gjendjes së tyre shëndetësore. Jo vetëm këtyre, por është një thirrje që në këtë moment duhet të drejtojmë të gjithë qytetarëve shqiptar. Është një ndër masat më efikase vetë izolimi, reduktimi në maksimum i lëvizjeve tona, qëndrimi sa më shumë në shtëpi, larg kontakteve me njerëzit, reduktimi në minimum i kontakteve, dalja vetëm për arsye jetike, madhore, do të ndihmonte shumë në uljen e përhapjes së këtij virusi. Përtej atyre sugjerimeve që e thamë edhe më lart për higjiene, një ndër mënyrat më efikase për të frenuar përhapjen është qëndrimi në shtëpi, nuk është në një kusht i jashtëzakonshëm. Po shikoja disa deklarata të disa personazheve të njohur në Itali dhe më pëlqeu njëra ku thotë dikur gjyshëve tanë nuk kërkohej me insistim të shkonin në luftë, ne thjesht po na kërkohet të qëndrojnë 2 javë në shtëpi. Le ta konsiderojmë këtë në një farë mënyrë detyrim tonin ndaj shoqërisë për të dhënë kontributin ton në përballimin e kësaj situate. Është ekstremisht i rëndësishëm kontributi i gjithë secilit qytetar,
përtej masave për higjienën vetjake, evitimi i atyre mbledhjeve, proceseve sociale që ne shqiptarët dhe shumë i duam. Eksakt, kafeneve, restoranteve e tjerë, por izolimi në shtëpi është një mënyrë tepër efikase dhe i bëj thirrje ta aplikojmë sa më shumë, të dalim vetëm për nevoja emergjente, të reduktojmë daljet tona nga shtëpia si detyrë ndaj shoqërisë tonë. A duhet të shtrehet më tej vetë karantinimi, pra jo thjesht për personat që vinë tashmë nga Italia, por flas këtu edhe për personat që kanë bërë, le të themi, një jetë sociale të pasur për gjatë kësaj kohe. Kemi parasysh këtu, pa dashur të përhapim panik, edhe studentët, të cilët këto ditë rikthehen në shtëpitë e tyre, në përrethe. A duhet pasur vëmendja dhe te këto detaje? Absolutisht po, absolutisht po. Prandaj është e rëndësishme vëmendja e jashtëzakonshme ndaj çdo aspekti i cili mund të lidhi me shfaqjen e këtij virusi. Edhe ato student që duhet me patjetër të kthehen në shtëpitë e tyre, duhet të izolohen, vetë izolohen maksimalisht, duhet i vënë vesh shfaqjes apo jo të shenjave të dyshimta për prekje nga koronavirusi e tjerë, t'i bëjnë publike, të mos frenohen. Kemi edhe një problem me mentalitetin shqiptar i cili ka tendencën të vonoj apo të kërkoj të mbuloj shfaqjen e shenjave të dyshimta, simptomat e dyshimta për prekje nga ky koronavirus. Nuk është as pak turp, nuk është një çështje që varet nga individi. Ky është një virus nga i cili nuk mund të mbrohet askush, nuk është askush imun, dhe detyra vetme për përballjen ndaj virusi shqetësues është kapja në kohë dhe denoncimi në kohë, paraqitja në kohë tek strukturat e kompetente, tek specialistët, dhe ndërmarrja atyre hapave pastaj sipas protokolleve të caktuara. Ka shumë për diskutuar, po duhet ndalem dhe pak, përpara se ndalemi tek padia e për ditën e sotme, duhet ndalem pak tek numri vënë në dispozicion, 127. Ditën e djeshme ka raportuar problematikat e para që kishin të bënin pikërisht me mos përgjigjen në kohë. Ky numër është i mjaftueshëm? Është një problematikë të cilën për hir të vërtetës edhe e dëgjova edhe dje këtu në Tiranë, por për të cilën më kanë shpreh shqetësime edhe personel i spitalit të Shkodrës, të cilët më sot para pak orësh më shprehnin shqetësime për mungesën e përgjigjes e marrjes përgjigjes apo vështirësitë në kontaktimin e numrit 127. Unë e kuptoj që nuk varet nga i personel aty, por nga ana tjetër është në një farë mënyrë është një dështim i asaj strategjie ndoshta për ta centralizuar të gjitha telefonatat nga gjithë Shqipëria tek një numër i vetëm, i cili në rastin më të keq ishte dashur të kishte kapacitete shumë më të mëdha. Nuk e di tani problem tjetër përveç se mungesës së eficiencës në përgjigje apo në arritjen e kapjes në kohë të këtij sinjalit të 127-s, është edhe, siç po shohim, mungesa e pajisjeve të duhura për sa i përket pikërisht personelit të urgjencës kombëtare dhe të pajisjes në mënyrë adekuate të autoambulancave të mjaftueshme. Eksakt, të mjaftueshme për të bërë në transportin e këtyre pacientëve në kushte optimale. Për të mos rrezikuar edhe një herë, nuk është çështja këtu për të treguar heroizma, çështja është për të garantuar mos përhapjen e këtij virusi nga personat e prekur tek personeli mjekësor, dhe nga ky personel mjekësor pastaj tek familjet e tyre dhe më gjatë tek qytetarët shqiptar. Prandaj është domosdoshme të shikohen me shumë rigorozitet procedurat korrekte në mënyrën nga transporti, kontaktimi me personat transporti dhe pastaj tek mbërritja tek qendrat e specializuara për marrjen e trajtimit. E qartë.
Ditën e djeshme ka nisur si një denoncim i Partisë Demokratike, ka vijuar me përgjigjen e kryeministrit Rama disa herë, u kthye në replik mes tij dhe zotit Basha, e kam fjalën këtu për 1.2 milion maskat e skaduara. Ditën e sotme është finalizuar me një kallëzim penal në drejtim të Ministrisë së Shëndetësisë. Çfarë pritet? Në fakt ishte një gati një situatë absurde. Ne morëm denoncimet pikërisht nga personeli mjekësor për pajisjen me këto maska të cilat ishin të skaduara dhe të cilët me shqetësim, me të drejtë ngrinin shqetësimin e funksionimit apo jo në mënyrë adekuate të këtyre pajisjeve mbrojtëse. Menjëherë, grupet e punës së Partisë Demokratike shkuan në terren, kërkuan verifikimin e vërtetësisë të këtij informacioni dhe konstatuam që për fat të keq ishte më së i vërtet komplet sasia e maskave të shpërndarë nga Ministria e Shëndetësisë me aq bujë. Pak ditë më parë ishin të skaduara dhe jo pak, por që në 2011. Ishte tentuar të mbulohej pikërisht data e skadencës me një adeziv dhe ishte shpërndar personelit ton mjekësor në qendrat e shërbimit, kryesisht shërbimit parësor. Ne e denoncuam si fakt, e denoncoi edhe kryetari i Partisë Demokratike dhe pam atë reagim komplet pa përgjithshëm të kryeministrit shqiptar, i cili në vend që ta dënonte me forcë dhe të kërkonte urgjentisht marrjen e masave ndaj personave të cilët ishin të përfshirë në këtë skandal të jashtëzakonshëm, i cili jo vetëm kishte shkelje ligjore për sa i përket mënyrave dhe procedurave me cilën ishin zhvilluar, por kishte në vetvete edhe aspektin gati kriminal apo kriminal për sa i përket vënies në rrezik të jetës dhe shëndetit të personelit ton shëndetësor, mjekësor, i cili gjendet në vit të parë të luftës ndaj këtij virusi dhe i cili kërkon dhe i duhet t'i garantojmë të paktën kushtet minimale të mbrojtjes, të cilët dëshiroj ta theksoj vazhdimisht, të cilëve duke u garantu kushtet minimale kemi mbrojtur jo vetëm ato, por ne automatikisht mbrojmë edhe përhapjen e këtij virusi tek qytetarët. Çfarë pritet nga ky kallëzim? Unë e thash, kam thënë edhe gjatë një denoncimit të sotëm timin, është pikërisht në shkelje të plot, shpërndarja këtyre maskave është në shkelje të plot të urdhrit numër 81 të datës 6/3/2008, i cili rregullon në mënyrë të qartë mënyrën e import-eksportit të pajisjeve mjekësore dhe ku thuhet qartë që koha e përdorimit të këtyre pajisjeve nuk duhet të jetë më shumë se gjysma e afatit të skadencës. Pra, në rast të konstatimit të një sasie të tillë, automatikisht do të duhej ndalimi, sekuestrimi, gjobitja e subjektit i cili ka importu këto pajisje mjekësore, po e quajmë, dhe automatikisht do të duhet të dërgoheshin për asgjësim dhe kostot e asgjësimit duhet pikërisht i pagunte subjekti i cili ka importu këto maska. Deri tani, është bërë një veprim sipas jush nga informacionin që keni nga mjekët, ka pas ndonjë tërheqje të sasisë maskave nga dita e djeshme dhe sot? Ka pas disa tentativa në disa qendra për t'i tërhequr me urgjencë. Kam përshtypjen se më shumë kanë qenë tentativa për ta mbuluar si skandal, por ishte pa mundur dhe shumë qendrat e tjera kanë raportuar që nuk ka vazhduar ajo tentativa për t'i mbledh, por ndërkohë Partia Demokratike, siç e thatë edhe në fillim, ka bërë tashmë denoncimin e saj në organin e prokurorisë, denoncimi i cili përfshin Ministrin e Shëndetësisë dhe të gjithë personat. Cilat janë pasojat e këtij denoncimi? Pasojat nuk bëhet fjalë për pasoja. E rëndësishme është që
të gjithë personat e involvuar në këtë shkelje të pastër ligji dhe në këtë tentativë falsifikimi, e cila, siç e thashëm më përpara, rrezikon në mënyrë serioze shëndetin dhe jetën jo vetëm të personelit shëndetësor që janë në vit të parë të kësaj lufte, por edhe të qytetarëve, çdo qytetari shqiptar pastaj, për vetë efektin e transmetimit që thash më përpara, duhet të marrin përgjegjësi. Duhet organet kompetente të vënë para ligjit në mënyrë që askush mos guxoj të vëjë në rrezik jetën e qytetarëve shqiptar dhe aq më pak jetën e atyre personave të cilët i kemi dërguar në ditë të parë në përballjen me këtë virus kaq problematik. E qartë. Zoti Sfajevi, falenderoj që ishit në studio Kneci. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, ju falenderoj edhe juve për vëmendjen, bashkë me ju takofshem.